Në prag të festës së ndërimit të moteve, një delegacion i komunës së Gustivarit i kryesuar nga i pari i komunës Arben Taravari, ka vizituar sot shoqatat e personave me nevoja të veçanta, duke u dhuruar edhe nga një pako modeste me rastin e vitit të ri. Ata ndaluan tek shoqata e personave të verbër dhe me shikim të dëmtuar realiteti, si dhe tek ajo e shurth me mecëve në Gostivar. Tek shoqata realiteti, Taravari u prit nga kryetari Gjevat Fejzuli dhe disa antar, me qëras diskutuan për aktivitetet e këtij viti dhe nevojat me të cilën përballen. Kryetari shoqatës Gjevat Fejzuli u shprej kënaqur nga përkrahja permanente që ju ofrohet nga kjo udhëheci komunale, ndërsa para kryetarit të komunës e shpalosi nevojën e një zyrë me kushte më të mira. Sot kryetari do të bisedojmë, edhe më parë kemi biseduar për aktivitetet tona. Nga ana e kryetarit gjithmonë kemi mirëkuptim, kemi mbështetje. Jo vetëm kur është fundi i vitit, por kryetari na viziton edhe në fillim të vitit. Aktivitetet tona i mbështet krejt çka i kërkojmë, zotri kryetar na ndihmon. Sot ka erdhë me na vizitu si gjithmonë. Ka pru disa pako për vitin e ri, për antarët e shoqatës. Ne kemi bisedu edhe më parë si prioritet. Kemi ndërtimin e regullimin e shoqatës, zyres. E shofim të arsishme se ka nevoj, janë tavolinat ndryshme, ka nevoj që të bëjt një adaptim më i bukur, më i mirë për shoqatën tonë. Ndërkaq, Taravari tha se vizita në fjalë ka për qëllim që antarëve të këtyre shoqatave t'u bëhet me dije se përkrahje e komunës nuk do t'ju mungoj edhe gjatë periudhës në vijim. Ndërkaq, në lidhje me kërkesën për një zyrë me kushte më të mira, Taravari tha se janë në përpjekje për të gjetur një zgjidhje. Ndër opcionet e mundshme, përmendi që në kuadër të qendrës për trajtimin e personave me pengesa në zhvillim që planifikohet të bëhet gjatë vitit të ardhshëm, t'u krijohet nga një zyrë edhe këtyre shoqatave. Ne në kontinuitet si administrate komunale jemi mundu që të jemi në kontakt me gjitha grupet e njerëzve, sidomos grupet me nevoja të veçanta të njerëzve. Sot vendosëm që të vizitojmë të gjitha shoqatat që funksionojnë në komunën e Gostivarit, jo për diçka thjesht për të kushtu vëmendje, për të ju thënë se jemi aty me ju, për gjitha aktivitetet që do i kene dhe në të ardhmen, po edhe në të kalumen që i kam pas këto dy vjetë, që durojmë ka një pako modeste për t'i uru shëndet dhe mbarsi në vitin që vion, dhe natyrisht t'i bashkëbisedojmë, zbashku, halet, telashe, qëfar mund bëjmë dhe qëfar planifikim për vitin e ardhshëm. Natyrisht kërkesa kryesore edhe të shoqatës së verbërve, edhe të shurt me mezve që tash dhe kalujmë për 5 minuta andi, është të krijojnë zyra me kushte normale. Do të mendojmë dhe jemi duke mendu për gjithë zyra ku do të vendosim zyrat e të gjithë shoqatave të këtila. Në qoftë se realizohet ai projekti që kemi për qendër për fëmi me nevojat veçanta, aty planifikojmë që mund se u gjejmë zyra edhe shoqatës së verbërve edhe shurt me mezve, të cilët do ishin në kushte optimale dhe shumë më të mira se sa këtu që janë të vendosur. Tek zyra e shoqatës shurt me mecëve, delegacioni komunal u prit nga sekretaresha Biljana Jančevska, e cila tha si për krahjen e komunës e kam pasur në çdo aktivitet të tyre. Ova godina ne prva godina, blagodareni je në gradonačelnikot. Kjo nuk është hera e parë që po na viziton kryetari. Ai na ndihmon me gjithçka që kjo shoqat ka nevojë dhe ne jemi shumë të kënaqur. Shpresojmë se ky lloj bashkëpunimi do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Shoqata e personave të verbër dhe me shikim të dëmtuar realiteti dhe ajo e shurt me mecëve funksionojnë në kuadër të objektit të ndërmarjes publike komunalec në Gostivar. Numri antarëve tek këtë dyja bashkë është rreth 90 dhe komune e Gostivarit për të gjithë kishte përgatitur nga një pako të vitit të ri, por edhe për asistentët personal të këtyre personave që çdo ditë i ndihmojnë ata në kryerjen e obligimeve ditore.